Në ceremoninë mortore përkujtimore me rastin e një vjetori të ndarjes nga jeta dhe nderimin me çmimin dëshmorja dheut Naim Hyska, i cili mbetet i përjetshëm në kujtesën e shoqërisë dhe faqet e historisë për vlerat e shpalosura dhe aktin e rrallë atdhetar. Atdheu është i shenjtë dhe i shtrenjtë për këtë ngjyllor dhe urrehet prej djajve pa gjak dhe pa dhe. Sa bie bia të rrallë kanë dhënë edhe gjakun, jetën për të shenjtin atdheun tonë të dashur. Një vjetori ndarjes nga jeta e dëshmorit të atdheut na çoi në këto ditë në vendlindjen e tij dhe pjesa jone shenjtë krahinës së bashku me Lulon, mikun ton dhe ekipin e gjerë të drejtorisë së policisë Vlorë, përfaqësuar nga zoti Gazmend Shehu dhe përfaqësuesi i Ministrisë së Brendshme zoti Aslan Shytaj. Na shmallon dhe na mallon edhe më shumë për të djeshmen, të sotmen dhe na mirakos edhe më për të nesërmen. Faqet e historisë zbardhin faqen faqebardhët edhe asaj krahine lavdim buluar me heronjë të djeshëm, por edhe me pasardhësit heronjë të sotëm, duke i dhënë e lënë historisë heronjë, gjurmë atë dashurinë dhe patriotizmin. Buzë vjosës e Gërshane e qëndisur mba në gjirin e saj heronjë në popullit Kanan Maze, ngritur busti i tij në qendër të fshatit, atdhetari Gani Aliku e sa dëshmor të luftës antifashiste nacional shërimtare, dje por dha e dëshmor të ditëve të sotme, bi e bia të stolisur një përembesa. Nga radhët e policisë së shtetit i skalitur mbetet i shënuar fort dhe në kujtesën e qytetarve dhe të origjinës së tij, modeli njeriu, shërbestari dhe atdhetari Naim Hyskaj, i cili u nda nga jeta e të gjallëve më 31/8/2023, dhe rron përjetësisht mes të gjallëve. Oficeri i policisë së shtetit Naim Hyskaj, i cili mbeti i plagosur rënd më 24 dhjetor të vitit 2011 për shkak të detyrës, si dhe për shkak të dëmtimeve të marra, nuk mundi të rikthehej në detyrë. Mes lotëve, duke u ngjitur në Maloren ku prehet dëshmori, çuan kororat e luleve, përfaqësues të policisë, bashkëshortja e tij, Bia Borana dhe djali vëllai Krenari, motra Rita të mbytur në lotë. Babi, jam shumë krenar që jam bia e një ëngjëlli në parajsë. Jam shumë krenare që në venat e mia pikon gjaku yt, shprehet e Bia Borana e mbytur në lot. Në këtë plejat të pavdekësisë e ka rreshtuar veten edhe Naim Hyskaj, i nderuar me titullin dëshmorja dheut. Të gjithë vdesin, heronjë mbeten në altarin e përjetësisë, ndërsa shoku, bashkëmoshatari i tij, shyqyri Çelaj, nga emigracioni i pikulluar, e përcjell me vargjet e tij duke i përmbyllur: Naim, do të kujtojmë për herë me dashuri, se lavdia jote na jep krenari.